dhe, sëpse nuk besoj që partia sëpsilës si përket zonja Haradina. Më detyrua të formuloj pytje, nuk shkut në komenda dhe tash. <laughs> uh, është problemi mëj madhë me Liza Haradina i në atë parti, dhe më thënë, edhe pse unë jam në LDK dhe nuk kam pse të komentoj shumë ato që farë do të brenda subjektve të tjera politike, por në gjarja është e rënd, pa dashur të marë përsi për të bëjt gjyçtarin apo prokurorin, sepse vetë zonja Haradinaj e ka mohuar, bra, që është përshirë në një skandal të tjilë, dhe... Uh, Ndërkohë këtë që zëja por i nëmëron votat, nuk ditë më cili do tjetë rezultati dhe nuk ditë cili do tjetë rezultati jetimeve dhe më pas i gjukatë, sëpse nuk duhet të dëmtojmë integritetin dhe dignitetin e njerëzve pa e dhenë pa e verdiktin gjukata, pra, mos i para gjukojmë, por në gjarja është e rëndë qoftë kështu si kurse është prezentuar në ratë të parë, sepse kemi të bëjmë e, e Punë, Ministrën e Punëve të Jashtme të Kosovës, që ka të bëjmë dretë për dretë me imajin në drugumtarët Kosovës. Por nga nga tjetër, kemi të bëjmë, përse cilin nga kandidatët, në rrasë se du të kishtë një gjithë të tjilë, do të ishte një gjë e rëndë, pra që ndë nga kandidatët është përpjekur të blej vota dhe kjo dëshmot në përmjet një videove, apo në përmjet mesajëve, apo në shfar doloj rëthane, që janë përpjekur të blejnë votat, apo të manipulojnë votat. Tani, unë jam një nga të personat që prej një dit pas zjedhive, kam gritur zërin që kam thënë që nuk po shofë se është në regull procesi në mrimi të votave, dhe sepse kisha disa indikacionën nga terreni, uh, për mënyrën si po ndodhe kjo proces, por ju e dini që kjo nuk është një gjëre. Kjo ka ndodhur edhe në të gjitha proceset e tjera zgjedhore, ku flitet për manipulime, për numrim jo korekt, për një monitorim jo fort profesional edhe nga nga e monitoruzve, si të këqëzës ashtu edhe organizatave të shëqëri sivile, sidomos për manipulime të votave brenda brenda vetë subjekteve politike, sepse si duket një loj standardi është arritur në dërmjet uh, subjekteve politike, se cili komisioner pra imbron votat për subjektin, mirë po vetë fakti që votat më pas numrohen nga uh, komisionerte të, të njëtës parti dhe jo si pas ligjit, ku të gjithë se bashkë du, duhet të numrohen, atëherë duket se ka ka pasur hapsira për manipulime, ka pasur zëra plot, dhe unë personalisht pa vënë pa drituar gishtin e akuzës nda jaskujt, uh, kam thënë që një proces zjedhor do tishtë tërsisht i besuashëm për mua personalisht, por dhe për shumë të tjerë, në rrasë se do të skanohë i vota. Pra skanimi elektronik i votës, në mënyrë që pas të hiqë, më pas të hiqë e qëfar doloj dilemë e qëfar dyshimi. Ju e dini që nëse cilin subjekt politik, kandidatet nuk jam të barabartë, vetë pozicionimi në lisë, vetë resurset e partijës, vetë lidhë që ka dikush autoriteti e tjere tjere i përnë kandidatët krecisht par barabartë në betejën e elektorale. Por pavarësisht nga kjo, se cili pajtoj që tjetë pjesë një liste dhe të marë përsi për këto rrisqe. Por, vetë prekja e votës, brenda subjekteve, do është një gjë shumë e rëndë që unë mendoj që duhet adresohet me shumë seriositet nga Komisioni Qëndrori Zgjedhjeve, por besoj që duhet të angrenë zërin edhe subjektet politike, edhe kandidatët, edhe, edhe shëqëria civile dhe gjithë shëqëria, sepse uh, në thelbë, në rrasë se dëmtohet vota, kemi dëmtuar demokracin, primaren, do më thonë. Nuk mund të flasim më për demokracin nëse s'kemi zgjedhjet lira dhe të barabarta. Nëse nuk kemi zxedje të lira dhe të barabarta abit, zxedje këto të cilat ne i cilësojmë se paku në ditën e zxedjeve si shumë të regull të adhe këto nuk janë të para në Kosovë së prej prej dy.